Tentativa për pushtimin e institucioneve shkoi keq, por nuk mund të thuhet e njëjta gjë për reagimin e autoriteteve në Brazil. Forcat e sigurisë arrestuan më shumë se 1500 persona, pasi mbështetësit e ish presidentit të së djathtës ekstreme, Jair Bolsonaro, sulmuan ndërtesat qeveritare në kryeqendrën Brazilia. Mira demonstrues më sy ndërtesën e Kongresit, Pallatin Presidencial dhe Gjykatën e Lartë të dielën, me skena të ngjashme trazirash në ato të 6 janarit të 2021-shit në Kongresin Amerikan. Përveç dëmave materiale, më shumë se 40 persona mbetën të lënduar nga skenat e kaosit, me 6 prej tyre në gjendje të rëndë. Një gjykatës si gjykatës së lartë urdhëroi që kampet jashtë selisë së ushtrisë në kryeqytet dhe në vende të tjera të çmontohen. Bolsonaro humbi zgjedhjet presidenciale ndaj rivalit të krahut të djathtë, Luiz Inácio Lula da Silva, në tetor, pasi mbolli pretendime të pabazuara në lidhje me sistemet e votimit. Shumë nga mbështetësit e tij kanë refuzuar të pranojnë rezultatin dhe bëjnë thirrje për një kryengritje ushtarake. Bolsonaro ka mohuar se ka inkurajuar sulmin e së dielës, duke thënë se ajo që ndodhi kishte shkuar përtej protestës demokratike. Udhëheqësit botëror, përfshirë presidentin amerikan Joe Biden, i kanë dënuar trazirat si një sulm ndaj demokracisë.